Kemi ardhën në Hidhu Central në Skavicës për të pa e të shmërin e punimeve që vazhdojnë këtu, për shkak se nga qeveria shqiptare në është thënë se jemi në fazën e fizibilitetit. Por nuk mund të gjikojmë se është fazë fizibiliteti, kur tu vazhdojnë puna në mënyrë intensive, janë hapë rrugë, janë hapë, po vazhdojnë fadromet për të shku ke diga, ke dera tunelit për të deviju drinë. Pikrish për këtë kemi ardhë. Ti themi qeverisë shqiptare, edhe njerë, për noshta për të funit herë në këtë vend, që inshallah nuk vjen dita, që e lusim Zotin që nuk vjen ajo ditë që të përballemi me forcë, ashtu si që përbon Edi Rama me ne, që nuk vjen me bëvas një lojë transparentëse, po për kundra zi, e që unë sikur është fare, gjdo ditë del në ekran televizionit dhe thotë do bëhet Skavica, po se si do bëhet kjo Skavica, se që farë bën kjo Skavica, kur dhjet se sa fshatra merën, kur dhjet se sa hektar tokë mytën, kur dhjet se sa biznese ndërpriten, kur dhjet se sa kula e vila janë banë, janë ndërtu në Lëgujnë e Drinëzi, kur dhjet se sa biznese lokale është ndryshme, e kur dhjet që Dibra është vend turistik. Kryesore. Kemi ardhur që qeverit moniste, në gjatë 30 djetëve, nga 69-ën, e studiun dhe ristudiun dhe gjykuan, u dheqe më e lartë, e ndaloj, sepse dami i saj, jo vetëm në ekonomik, por kryesisht në geostrategji, arkeologi, histori, ishte katastrofik i pari i purushëm, sepse Dibra shpërbahet. Për i vesh një anëse ekonomike, Dibra poshtë me shduket krejtësisht. Si etni, si histori. Me mace, me barre, me gjitha. Një pjesë e Dibrës, një pjesë e veriore bashkot me Kuksin. Pjesa anë përndimur e drinit, një pjesë me Mirditin, një pjesë me Matin. Kështu Dibrës ka. Dhe pjesa lindore, du t'i bashkën gjitet Dibrës madhe, që ka met në Macedonin, që shënë e pushtimin 13. Kryeministri jonë, që se vlenë për t'i thanë kryeministrë, po i banë masakrën më të madhe Dibrës. Masakrën më të madhe në këte vend këtu që dënë të përmbis Dibrën. Ti përmbis histori, ti përmbis ekonomi, ti përmbis gjithka që ka pas Dibrën në historin e vetë. Jemi këtu për të protestuar me firmën që e ka këte vend. Dhe ti thomi që ne Dibra ka qenë dhe mbetet me Amerikën. Dhe mos nga një kryeministri jonë duke nga thanë se e ka një firma amerikane. Se Dibra ka qënë ajo që e ka deshtë Amerikën. Dibra ka qënë ajo që babat e këtyne e patën zanë kufirin me tel me gjemba. Dhe e kanë hapur Dibran. Dhe preja saj kohë është krejtësisht e pa studiu me për ne Dibrant. Është Dibra ku ka qënë hambari, jë vetëm i Dibrës, po edhe i Matit dhe i Mërditës, pelgu dhe hambari i Dibrës. E ditë është shkatëron kret pejsajin e Dibrës, pasurit nën toksore, rivjera dhe prodhimet bujësore, ku është hambari i Dibrës, shuhet. Shuhen, do të thomë, edhe vendet historike në pelgun e Dibrës kanë qënë bërë kuvende të nën maleve të Dibrës, të Ferra e Pashës dhe këtë Gjura Mazhitës. Janë disa luftra me Serb, me Turq, me Barbart, me Slaft, që kanë luftu Dibrënt, po ajo më modhja se Dibrë nga në ekonomike dhe nga pejsazhi sot shkatërohet. Atëhere, nuk ka më Dibrë të vogël, mba simbulohet më ujë nga Skavica e në Shanok. Dibra e vogën shuhet krejtësisht. Nuk jemi dakord të bëhet kjo ndërtesë, pasi dëmi ekonomik është shumë, shumë më i madh se përfitimet që do të ketë Skavica. Asnjë tokë, asnjë shtëpi nuk është e legalizuar. Ne kemi luftuar për këtë vatan. Ne nuk kanë na ka pushtuar Serbia, jo Edi Rama, në lugar të vetë. Dhe u bëjë thirrje edhe deputet Partisë Socialiste, Partisë Demokratike që janë nga Dibra. Leti lojnë klonet, leti lojnë korupcionet, dhe të vinë këto burra, se dhe të përfundojnë aqë kesh sa dhe të shofë historia për vitësh.
Nuk jemi ne ato që në mojnë në përkonë në frikësën. Dhe do të bimë atje poshtë një parlemrimi për më qeverisë, të vikë të urgjensisht për ndrysha, do të blokohen rrugë dhe do të jetë katastrofë.